është një lidhje. Me 14 qershor të vitit 98 u paraqet publikisht. Për ta mbrojtur, është kjo konferenca e parë publike Jakup Krasniqit si zëdhënës i ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Këtë intervistë realizoi ish reporteri i luftës Nuhi Bytyqi. 26 vjet më pas, Bytyqi gjeti veten edhe një herë përball ish-krerëve të UÇK-s, por këtë herë për t'u përgjigjur pyetjeve të prokurorit të specializuar, si dëshmitari numër 71 në rastin Thaçi dhe të tjerët. Periudhë ku e kam realizuar paraqitjen e parë publike të zotit Krasniqi. Është zoti Jakup Krasniqi në mes, kurse në të majtë është zoti Ferhat Shala dhe në të djathtë zoti Fatmir Limaj. Tutje prokurori Matt Helling pyeti Bytyqin, sigurisht e takimi ti i parë me ish drejtorin politik të UÇK-s Hashim Thaçin. Po, kjo është njëtën ditë dhe zoti Thaçin atë kohë ka qenë përgjeses për informim. Kurse, si shkruan edhe në liber, në tërkohë, në nëntor të vitit 1998, zgjedhur heqës politikë UÇK-s. Ish gazetari ka botuar edhe një liber të titulluar Libri i Luftës. Por ka deklaruar se nuk dëshiron që zyra prokurorit e specializuar ta përdor librin e tij si dëshmi kundër ish-krerëve të UÇK-s. Në librin e luftës kam arritur të përfshij të gjitha ngjarjet më të rëndësishme, se do të jenë opinionet të mia, janë memorat të mia personale dhe nuk dua që kjo gjykatë e sidomos prokuroria këtë libër timin ta konsideroj si një dëshmi për të akuzuar luftëtarët e lirisë. Batalionit Sadik Shala takuam edhe Bytyqi ka deklaruar se gjatë punës në teren, kishte vërejtur se UÇK-ja nuk ka hierarki strikte, ndërsa tha se lufta e ushtrisë qlirimtare të Kosovës ishte për liri. Si pas kryetarit të trupit gjykuas Charles Smith, dëshmia e Bytyqit pritet të zgjasë rreth 2 ditë, përkatësisht 11 orë.